Përshëndetje. Përshëndetje dashur miq të kanalit tim zyrtar King Official. Atëherë, si viti 2015 që jemi në datë 4, datë 4 janar 2015, se me realitetin kam bërë një zgjedhje që të gjithë videot do publikohen në bazë mujore, dhe më thënë do të realizohen videot në bazë të muajve, për shembull videot e janarit do të publikohen shkurt, shkurtit mars, marsit prill, edhe kështu me radhë, dhe më thënë deri në gjithë videot një ditë mbrapa, një muaj mbrapa, dhe më thënë. Atë video që kam zgjedhur për sot është në realitetin do të thoja një bacalet, bacalet, le të themi, bukur. Atëherë, Einsteinit i shkon ke zyra një djalosh i ri dhe i thot që shiko se unë jam jo, unë i thote që kam studiuar gjithë teoritë tua, çdo gjë. Dhe ti çdo gjë tënde. Okej, thot ai, hajde se do shkojmë në një konferencë. Hy në makinës, ky çuni shofer. Dhe ky Einsteini, domethënë normalisht është shku për konferencë. Çfarë ndodh? Duke bërë pyetje mbas pyetje, del njëri një person, le të themi një person që del kopil, me thënë, del i zgjuar dhe i bën një pyetje me spec Einsteinit, e thot, ky veprim bën këtë ndërveprim, po si ka mundësi që ky ndërveprim realizon këtë veprim? Einsteini ngec dhe thot, qa pyetje, thot, ë? Këtë pyetje di dhe shoferi im, thot edhe tre shoferi e këtu. Çka, thot? Atëherë, kjo ishte barcaleta për sot, nga Pink dhe nga Visi, ciao.